Prej shumë vitesh, qendra rinore Don Bosku në Shkodër organizon lojrat verore për fëmijët të qytetit, edhe këtë vit prej 9 ditesh, qindra fëmijë janë bashkuar këtij organizimi. Synimi kryesor është ai primar, është ai edukativ, do të thonë që është ideja që me zën në mënyrë edukative kohën e lirë të fëmijëve. Pikërisht kanë filluar në momentin që kanë marrë shkolla, e zgjatë për një muaj, do të thonë, që me që fëmijët nga rruga, që me pas mundësi që të kalojnë kohën e lirë, pushimit e tyre në një ambient ku marrin disa ide, bashkëndajnë eksperiencën e tyre në mënyrë pozitive. Për mbarvajtjen e aktivitetit që zgjat për rreth një muaj, angazhohen një numër i konsiderueshëm animatorësh, të cilët merren me organizimin e lojrave të ndryshme dhe me aspektin edukativ. Njëri nga animatorët shprehet se aktivitetet dhe lojrat kanë si qëllim bashkëpunimin në grup të fëmijëve. Nuk është një aktivitet që me kalu vetëm lojnat verore ose me kalu një verë ndryshe, por është e ndërthurur bashkë me edukimin. Jo vetëm lojna, ka edukimin mrena, ka momente edukuese, momente formuese që organizojnë nga këto animatorë që janë. Qendrat Saleziane, oratorët, shkollat dhe ambientet e tjera të edukimit janë të shtrira në një rrjet të gjerë në shumë vende të botës, por me këtë emër Don Bosco, emër ky një prifti italian i cili jetoi nga viti 1815 deri në vitin 1888 dhe nga bamirësitë e tij njihet në botën katolike si prifti i fëmijëve. Përveç aspektit kryesor që është ai edukativ dhe që funksionon gjatë gjithë vitit, periudha rreth një mujore e lojrave verore arrin kulmin e organizimeve. Këtë vit pritet të zgjasin deri me 8 korrik, ku në fund grupi fitues vlerësohet me një kupë simbolike. Ky aktivitet pak nga pak po kthehet në një traditë në qytetin e Shkodrës, por përveç kësaj po shihet dhe si një mundësi e mirë që në përfundim të shkollës fëmijët të kalojnë disa ditë argëtuese me bashkëmoshatarët e tyre.